Kartunat i shilë të deputetve në seancën e fundit plenare treguan për ndësi të re të votave dhe aleancave politike vetëm pak muaj para zgjedhjeve vendore të 14 majit. Deputetët e PDU-s bashkuan votat me socialistët e Partinë Social-Demokrate. Deputeti Shpëtimi Drezi votoi pro projekt ligjit për menaxhimin financiar, teksa Mesila Dota, Shpëtimi Drezi dhe Nusret Avdullaj votuan pro projekt ligjit për taksimin e dyfisht, duke bërë që në total 79 vota të shkonin në favor të shumicës socialiste. Po njëti skenar u ndosh edhe me votimin për shkarkimin nga detyra të krye parlamentares Lindita Nikolla. 78 deputet votuan kundër kërkesës së demokratëve, çfarë lë të kuptohet se edhe deputet nga PDU kanë qenë kundër kërkesës së demokratëve në votimin e zhvilluar në mënyrë të fshehtë. Kalimi i deputetit Agron Çela nga Partia e Lirisë në Partinë Socialiste i dha mazhorancës jo vetëm një vot më shumë në parlament, por edhe një rikonfigurim të betejës elektorale për Bashkinë e Shkodrës. Nëse Agron Çela dhe socialistja Aurora Mara nuk do të mungonin në seancën e fundit plenare, votat në favor të mazhorancës do të arrinin në një kurum prej 81 votash. Pas dorëzimit të mandatit nga Fation Veize, drejt kuventit shkoi kandidati PDU-s nga lista e Partisë Demokratike në qarkun e Vlorës, Gëzim Ademaj. Pozicionimi i tij është ende i paqartë, por nëse Ademaj ndjek po të njëjtën linjë si kolegët e tij, atëherë në favor të Partisë Socialiste shkojnë 82 vota. Deri më tani ish kryeministri Sali Berisha është në koalicion me Ilir Metën dhe Vangjel Dulen e PBDN-s. Përçarja në dy grupime mes demokratëve solli një tjetër degëzim të opozitës, aleancën mes Dashamir Shej dhe Astrid Patozit, çka pritet të reflektohet në fletët e votimit në kuvent dhe në zgjedhjet e 14 majit.